Tirana në heshtje për shtyp. Klubi Bardhe-Blu ka vendosur ditën e sot me të ndërpresë të gjitha komunikimet me mediat vizive dhe të shkruara, derisa të merret vendimi që të hapen dyert për tifozët në stadium. Në deklaratën e klubit kryeqytetas shkruhet se drejtuesit e Tiranës nuk do të lejojnë askënd nga skuadra apo stafi teknik të prononcohet për media duke vendosur në këtë mënyrë një heshtje shtypi absolute. Gjithçka vjen pas dënimit që Komisioni Disiplinës i caktoi Tiranës menjëherë pas ndodhive të shëmtuara në stadiumin e Shkodrës. Kujtojmë që vendimi i disiplinës e detyron skuadrën Bardhe-Blu të luaj 15 takime pa tifoz. E përkthyer ndryshe, nëse nuk merret një tjetër vendim lehtësues, Tirana do t'i luajë pothuajse të gjitha sfidat e mbetura brenda pa mbështetjen e tifozërisë. Klubi Bardhe-Blu e ka konfirmuar se do ta dërgojë çështjen në Komisionin e Apelit për të përfituar një ulje të masës së dënimit. Ndërkohë që dje u raportuan edhe fjalët e donatorit kryesor të Tiranës Refik Halilit, i cili kërkoi falje të gjithë qytetit të Shkodrës për gjithçka ndodhi të njëjtën pasdite.